Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Emisari i posaçëm i administratës Trump për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, ka mohuar se shkëmbimi i territoreve do të jetë temë e diskutimeve mes krerëve të dy vendeve më 27 qershor në Washington. Grenell i ftuar në Fox News, ku foli edhe për librin e shumë pritur të ish-këshilltarit për siguri nacionale John Bolton, tha se ideja e shkëmbimit të territoreve është pikërisht e Boltonit. Kur jemi te Kosova dhe Serbia, ne do t'i kemi të dy palët në shtëpinë e bardhë të shtunën e ardhshme për të folur rreth një marrëveshje historike për lëvizje përpara. Unë në mënyrë konstante po luftoj kundër thashethemeve për shkëmbim të territoreve, ka thënë Grenell. Sekretari Amerikan i Shtetit, Mike Pompeo, e ka uruar kryeministrin Avdoti për zgjedhjen e tij në krye të qeverisë. Në letrën e sekretarit Pompeo thuhet se SBA-t do të vazhdojnë të mbështesin Kosovën në avancimin e procesit të normalizimit të plotë të marrëdhënieve me Serbinë, të përqendruara në njohjen e ndërsjellë, që është qendrore për Kosovën sa i përket integrimit global dhe arritjes së potencialit të saj të plotë. Jam i bindur se mund të punojmë së bashku për promovimin e prosperitetit dhe stabilitetit për të gjithë qytetarët e Kosovës, thuhet në telegramin e urimit të sekretarit Amerikan të Shtetit. Ndërsa kryeministri Hoti në postimin e tij ka përmendur edhe dialogun me Serbinë, që sipas tij duhet të përfundojë me një marrëveshje që sjell njohje reciproke. Ndërkohë, eksperti i Këshillit për marrëdhënie me jashtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Charles Kupçan, beson se në takimin e 27 qershorit në shtëpinë e bardhë në Washington, delegacioni i Kosovës dhe ai i Serbisë mund të dalin me një marrëveshje paraprake që i hap rrugë marrëveshjes finale. Në një intervistë për shërbimin e Ballkanit të Radios Evropa e Lirë, Kupçan tha se beson se do të ishte e çuditshme të organizojë një takim i këtij formati, ndërsa palët në fund të ktheheshin në shtëpi pa pasur çfarë të prezantojnë. Në kohën kur kanë mbetur vetëm edhe 8 ditë deri në takimin e 27 qershorit në shtëpinë e bardhë, raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon është skeptike në arritjen në një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo kërkoi kujdes nga palët, duke thënë se nuk dihet se ka mundur të shkojë procesi i dialogut në takimin e 27 qershorit. Ndërkohë, von Kramon shpreson në presidencën e Gjermanisë t'u jepë dritë gjelbër kosovarëve për liberalizim të vizave. Ndërsa kryetaria e Kuvendit, Vjosa Osmani, në konferencën online të punimeve të Asamblesë Parlamentare të procesit të bashkëpunimit të Evropës Juglindore, tha se qëllimi i Kosovës është integrimi në BE. Kanë mbetur vetëm pak ditë nga takimi mes Kosovës dhe Serbisë në Washington për dialogun i cili me Trysinë Amerikane dhe të Bashkimit Evropian pritet të marrë epilog. Në studion e hapur, profesori universitar, njëherësh publicisti Muhamet Mavraj, foli për zhvillimet politike duke kërkuar nga liderët e Kosovës që të jenë syçel dhe të kenë kujdes në terminologjinë që të mos ketë probleme Kosova në të ardhmen. Tema të pasqena nuk ekzistojnë tema tilla. S'mund bëhet të një marrëveshje që se di Bashkimi Evropian që nuk e din shtëpia e bardhë. Kur flasim për konkretisht thaqin, ky është negociator më të fortë që i ka Kosova. Duhet të vëzhgohet procesi tani, sjelljet e faktorëve, dhe të vëzhgohen sa fermi e seriozisht, syçel dhe shumë kritik. S'kemi bërë shumë për dënimin e krimeve të Serbisë në Kosovë. Numri i serbëve të dënuar është minimal. Zbardhja e fatit të Ukshënhojit do të ishte një nga lojmet më të mira këto 20 vitet e fundit për Kosovën. Pothuajse të njëjtën kohë, Miloševići është kujdes që t'i zhduk dy emra të mëdhenj të njëjtën kohë, Femi Aganin dhe Ukshënhotin, krahas tjerëve që i ka zhduk profesor Çavushin e kështu me radhë. Çështja e krimeve të luftës dhe kërkimfalja, jo shpreha e keqardhjes, por kërkimfalja e Serbisë është shumë më e rëndë se sa njohja e Kosovës. Neve na duhet marrëveshje me të vërtetë juridikisht e detyrueshme, në të cilën përfshihet qartazi njohja de jure e pavarësisë së Kosovës. Është mirë që të gjitha palët në Kosovë të kenë emrusin e
përbashkët ke një kornizë në cilën gjithmonë janë të parafort ose unik. Përfaqësuesat atje të jenë legjitim, të kenë autorizimet e nevojshme të shtetit të Kosovës për të marrë pjesë atje, të jenë më dinjitoz, ta dinë që nuk janë të pazëvendësueshëm dhe të kenë shumë kujdes në kurthe terminologjike dhe të mos na shkaktojnë probleme të panevojshme në këtë fazë ku është çështja dhe në këtë histori ku ka rri Kosova. Për të folur lidhur me forumin e liderëve të iniciuar nga kryeministri Abdullah Hoti, por edhe ftesa e ambasadorit Rtk3 i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet Kosovë-Serbi për një takim në shtëpinë e bardhë më 27 qershor, kemi të ftuar në studio analistin politik Afrim Hoti. Përshëndetje zoti Hoti dhe mirë se erdhët. Atëherë dhe ashtu si që paralajmërova në këtë bisedë do të nisim me forumin e liderëve të iniciuar nga kryeministri Hoti në këtë takim në të cilën nuk morën pjesë opozitave dhe vendosja dhe PDK. Pse mendoni se ndodhi një gjë e tillë? Unë mendoj që mungesa e subjekteve politike në forume të tilla shpërfaq as më shumë as më pak trendin i cili ka përcjellë Kosovën pothuajse në secilin stad të zhvillimit të vet, në veçanti në momente shumë të ndjeshme kohore kur për Kosovën është dashur të veprohet me unitet dhe definitivisht me nizam. Duke pasur parasysh sensitivitetin e momentumit, mendoj që definitivisht është koha e duhur për t'u ofruar të gjitha subjektet, sepse fundit këtu nuk po flasim për politikë ditore, por po flasim për bashkërendim të veprimeve dhe për dhënie të një përgjigje të cilën tash sa kohë po presim, dhe para së cilës gjendemi duke pas parasysh edhe angazhimin shumë serioz të faktorëve ndërkombëtar, përfshi këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian pas zgjedhjeve të fundit. Atëherë të flasim pak për takimin e 27 qershorit që pritet të mbahen në shtëpinë e bardhë. Atje do takohen liderët nga Kosova dhe Serbia. Çfarë prisni realisht nga ky takim? Po tashi shumë nuk është dhënë lidhur me agjendën, megjithatë një ftesë për liderët më të lartë të vendit të Serbisë dhe të Kosovës për të marrë pjesë në një takim të tillë në shtëpinë e bardhë është sinjal vetvetiu, sinjal shumë i rëndësishëm që Komiteti Ndërkombëtar në radhë të poshtë Shtetit të Bashkuara të Amerikës po i kushtojnë vëmendjen e duhur problemit tonë ose tematikës që po mbizotron tash e sa kohë në gjithë Ballkanin. Dhe duke pas parasysh që tashmë ky është problemi i vetëm serioz i mbetur në Ballkan, mendoj që reflektorët amerikan bashkë me ata evropian po koordinohen gradualisht për t'i dhënë zgjidhje, respektivisht për të gjetur ato për cilën tash sa kohë po shpresojnë pra serbët dhe shqiptarët. Është vërtet ndoshta pak e pabesueshme që thuhet se me datën 27 qershor ne do të kemi zgjidhjen. Madje është thënë se atje mund të arritë edhe një marrëveshje finale ku Kosova dhe Serbia mund të rezultojnë me njohje reciproke. A mendoni se mund të ndodhë në këtë takim një gjë e tillë? Mendoj që është e vështirë. Është spekulative, sepse fundit nëse eventualisht do të ishim fatmirë në këtë drejtim, do të kishim një pajtueshmëri për parimet bazë, sepse marrëveshjet ndërkombëtare do duhet të kalojnë nëpër stade të caktuara, pra, dhe këto procese janë të parapamur me aktet më të larta juridike edhe në Serbi edhe në Kosovë, dhe marrëveshje e tillë në Kosovë nuk do të kishte fuqi juridike nëse njëjta nuk do të kalonte edhe të merrte 2/3 e votave të Parlamentit të Kosovës. Megjithatë, po e them edhe një herë, me që një takim i tillë mbahet në shtëpinë e bardhë, nuk ka dilemë që është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe i cili thret për seriozitet dhe për vëmendje të shtuar në veçanti nga autoritetet e Kosovës për cilat kanë kaluar në problematika shumë të mëdha këto javët dhe muajt e fundit dhe të cilëve u duhet një mbështetje fuqishme politike nga gjitha institucionet vendore. Unë shpresoj që do të kemi parafrim të qëndrimeve, ndonëse trajektoria e ecjes përpara është e ndryshme, për faktin që Serbia dhe Kosova synojnë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, ndërkohë që takimi është parapat të mbahet në shtëpinë e bardhë. Sido që të jetë në këtë drejtë unë shoh një koordinim, edhe pse na duket një lloj rivalitetin mes BE-s dhe SBA-s. Pikërisht këtu të lidhem sepse shohim
duket se nuk janë në një vijë BE-ja dhe SBA-ja sa i përket dialogut, marrë parasysh edhe deklaratat e Viola von Kramon, raportuesës për Kosovën, e cila shprehur që është skeptike sa i përket që mund të arrihet një marrëveshje finale. Jo, unë nuk besoj që ka shumë hapësirë për skepticizëm, as më parë kur BE-ja është tregu vërtet e brisht në këtë drejtim, dhe tash e sa kohë fatkeqësisht nuk po është në gjendje që të merr vendime për Kosovën. Mendoj që SBA-ja definitivisht shërben si ai motori ose promotori që shtyn ose lokomotiva që tërheq barrën e këtij procesi, edhe përkundër faktit që Serbia dhe Kosova rrugën e zgjidhjes problemit të tyre kanë përmes Brukselit. Madje kjo është edhe porosia e zotit Lajçak, i cili tha se biseda duhet të rifillojnë edhe në Bruksel. E mira punës do të ishte sikur Brukseli të udhëhecte gjithë këtë proces dhe Brukseli të bënte ftesë që takimin në fjalë të mbajnë në Bruksel, madje duke bërë presion në të dyja palët që ato të ofroshin me qëndrimet e tyre dhe ta formalizonin thjesht ato për cilën po spekulohet tash sa kohë. Megjithatë, ne kemi parasysh faktin se Brukseli nuk ka një pozitë të unjësuar në veçantë kundrejt Kosovës dhe kjo nuk duhet as të minimizohet as të hiezohet për faktin që ka vende të caktuara në BE të cilat kanë një pozicion paksa më të ndryshëm kundrejt Kosovës dhe kjo unë e kam thënë edhe publikisht me një farforme e zbeh atë pozicionin e ndërmjetësit neutral dhe objektiv të Brukselit në këtë konflikt. Mbi këtë bazë mendoj që një forcë e tretë, një fuqi e tretë, dhe në këtë rast në veçantë Shtetet Bashkuara të Amerikës të cilat janë dëshmuar në secilën fazë për Kosovën, dalin të jenë shumë të nevojshme, dalin të jenë madje edhe përcaktuese, ndoshta po them edhe një herë jo në kuptimin formal, por në kuptimin e përafrimit të palëve, qoftë me terma ekonomik ose qoftë duke i eliminu tematika të caktuar, për shembull siç ishte shkëmbimi i territorit ose shkëmbimi i popullatës ose eventualisht opsione për të cilat është spekuluar. Mbi këtë bazë mendoj se Shtetet Bashkuara të Amerikës po bëjnë hapin e duhur dhe ky hap i duhur duhet të merret shumë seriozisht nga të dyja palët, në veçantë nga pala kosovare, për t'i ofruar qëndrimet e tyre në mënyrë që pastaj ofrimi i këtyre qëndrimeve të formalizohet përmes një procesi tjetër për cilin BE-ja ka shprehur gatishmëri dhe tashmë ka të nominuarin e vet. Dhe në fund zoti Hoti, a mendoni se vjeshta e si vjetme mund të na çojë deri të ndonjë dialog i mundshëm përfundimtar Kosovë-Serbi? Jo, unë mendoj që edhe para vjeshtës, nëse eventualisht ka vullnet politik në të dyja anët, në fund të javës ne kemi zgjedhjet në Serbi dhe praktikisht pas zgjedhjeve në Kosovë dhe formimit të qeverisë së re dhe formimit të qeverisë së re në Serbi, mendoj që janë krijuar parakushtet themelore. Zgjedhjet në Bashkimin Evropian kanë kaluar dhe tashmë kemi një klasë krejtësisht të re politike. SBA-ja gjendet para zgjedhjeve dhe si duket edhe atyre u intereson që ta kemi një produkt në dorë në mënyrë që të prezantohet në politikën e tyre të jashtme, gjë për cilën besoj se ne nuk duhet kemi asgjë kundër. Dhe nëse i marrim të gjithë këta emrus, e përbashkëta na del që dikund ka vjeshta, madje mund ta kemi marrëveshjen përfundimtare, e cila një herë për gjithmonë do të jepte epilog tematikës së problemit Kosovë-Serbi. Çfarë mendoni nëse arrihet një marrëveshje finale? A do të nënshkruhet ajo marrëveshje në Shtetet e Bashkuara apo në Bashkimin Evropian? Unë mendoj që nuk ka rëndësi vendi ku nënshkruhet marrëveshja, është jashtëzakonisht rëndësishme produkti i nënshkrimit të kësaj marrëveshje dhe nga ajo për të cilën diskutohet tash e sa kohë, mendoj se është rëndësishëm fakti që Kosova të ketë ulsen në Kombet e Bashkuara, e para, e dyta, ajo që është jetike për vendin tonë është ruajtja e sovranitetit dhe integritetit territorial, pra eliminimi çfarëdo tematike mbi të cilën do zhvillojë dialog për ndryshim kufishe të ngjashme, sepse do të ishte vërtet ose do të bartë rrezik të jashtëzakonshëm. Nëse do të ruaj stabiliteti dhe integriteti territorial, dhe Kosova do të siguronte ulse në Kombet e Bashkuara, mendoj se do të ishte vërtet arritje e madhe, sepse mbi bazën e këtyre parimeve, atëherë nuk do duhet të kishim marrëveshje fare me Republikën e Serbisë, sepse edhe ashtu besoj që inersioni dhe presioni i brendshëm i Serbisë është i tillë që nuk lejon në nënshkrim të një marrëveshje dhe njohje reciproke, por nëse ne marrim ulsen në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe bëhemi nënshtrues të kartës, atëherë Kombet e Bashkuara marrin mbi vete ruajtjen e integritetit dhe sovranitetit të Kosovës. Kosova do të bëhej pjesë e barabartë në familjen e madhe të kombeve të lira dhe mbi këtë bazë do të hiqeshin të gjitha pengesat që të bëhej pjesë e gjithë mekanizmave ndërkombëtar, organizatën përfshirë
Jo, përfshirë edhe Bashkimin Evropian, sepse liberalizimi i vizave është aspekt teknik dhe është diçka për cilën normalisht ndjejmë keqardhje që nuk ka ndodhur dhe është saktësisht liberalizimi i vizave ai që shpërfaq brishtësinë e Bashkimit Evropian. Është fat keq që Kosova deri më sot nuk ka dhe ky nuk duhet të përzihet me çështjen e dialogut. Absolutisht nuk duhet ta vëmë në pazar, në kuptimin se nëse ju na jepni liberalizim, ne do të bëjmë koncesione të caktuara, sepse koncesionet e liberalizimit tashmë janë absorbuar dhe ne synojmë definitivisht diçka shumë më tepër se sa liberalizimi. Zoti Joti, çfarë mendoni në fund edhe një pyetje, nga kush do të prihet delegacioni kosovar, nga kryeministri Hoti apo presidenti Thaçi? Mendoj që të dytë, sepse këto Po kush do të ketë fjalën kryesore, ta themi ashtu? Këto çështje, unë mendoj se delegacioni në negociata duhet të udhëheqet nga kryeministri dhe kjo është tashmë e rregulluar edhe formalisht, madje edhe interpretuar nga gjykata kushtetuese, por sidoqoftë nëse shohim kushtetutën, atëherë shohim se udhëheqësi i politikës së jashtme është presidenti i vendit, i cili për politikën e jashtme duhet të jetë në koordinim, pra kryeministri duhet të konsultohet në zbatimin e politikës së jashtme bashkë me presidentin, dhe në këtë dritë mendoj që kompetencat e tyre janë krejtësisht të qarta dhe e tëra që na mbetet është ecja përpara dhe arritja e suksesit që tashmë po presim. Zoti Joti, unë ju falenderoj që ishit në studio me ne. Faleminderit edhe juve për ftesën. Një instalacion bëhuzërim është vendosur në sheshin Skënderbeu nga Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale në konflikt. Kryeparlamentaria Vjosa Osmani tha se përfaqësuesit e Kosovës në tavolinën me Serbinë duhet të kujtojnë dhimbjen e viktimave të dhunës seksuale. Ndërsa drejtoresha e Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës, Feride Rushiti, kërkoi drejtësi për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës. Ky instalacion këtu që do të përbëhet nga 20.000 lule anemon është simbol i 20.000, së paku 20.000 personave në Kosovë, të cilët kanë qenë viktim e një dhune gjenocidale. Sepse pikrisht dhunimi si mjet që është përdorur gjatë luftës është dëshmia më e madhe që regjimi Miloševićit ka qenë regjim me synime gjenocidale në Kosovë. Por këta 20.000 njerëz, përkundër faktit që përjetuan më të tmerrshmen dhe përkundër qëllimit të atyre që kryen krime që t'i lënë në dhimbje të përhershme, sot po e ngrisin zërin për të kërkuar nga ne që të punojmë më shumë se kurdoherë më parë për drejtësi. Pra, thirrja jonë e sotme në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale gjatë luftës është thirrje për drejtësi. Por kjo thirrje nuk duhet të përfundoj këtu, nuk duhet të përfundoj në Kosovë. Duhet të dëgjohet nëpërmjet zërit ton, kudo në botë. Jemi mbledhur këtu edhe një herë me rikujtu shoqërisë kosovare edhe institucioneve të Kosovës që viktimat e dhunës së luftës ende mbartin plagë të rënda. Po mbi gjitha jemi mbledhur këtu për ta përçuar mesazhin e tyre për luftën, për çastjen drejtësi, një kërkesë e cila ka vazhduar që nga 99-a e deri më tani. Po ashtu jemi mbledhur këtu për t'i thënë mjaft paragjykimeve shoqërore që këto gra edhe burra pa drejtësisht që 20 vite me radhë ende vazhdojnë të stigmatizohen qoftë nga familja ngushtë, qoftë nga shoqëria e gjerë dhe për shkak këtij stigmatizimi realisht ato nuk arrin t'i gëzojnë të drejtat e tyre. Ministri i Shëndetësisë Armend Zemaj ka raportuar para deputetëve në Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale lidhur me menaxhimin e situatës me koronavirus, ku tha se masat rigoroze nuk do të kthehen prapa. Gjatë raportimit, ministri Zemaj është përplasur me deputetin e vetëvendosjes lidhur me tubimin e mbajtur në kohë pandemie nga partia e Albin Kurtit. Nga Prokuria e Shtetit, nga Këshilli Gjyqësor, nga Policia e Kosovës, jo vetëm në 3 takimet që unë kam insistuar në mënyrë shpejtë edhe me dinamikë të shtuar të imajmë me komitetin drejtues, por edhe me kryetarët e komunave që mbikëqyrja të rritet dhe të kemi parandalimin e përhapjes së COVID-19. Në anën tjetër është e çuditshme lirimi i masave që bëhet në shproporcion të plot me gjendje në terren, ku është mbështetur ideja që të largohet kufizimi i lëvizjes për 24 orë dhe të hapen gjithë kufit. Kemi vrejt një kontradikt të çuditshme në mes të deklaratave tuaja dhe deklaratave të zotit Abdullah Oti. Si ministër i Shëndetësisë, unë mund të përgjigjem që do të bëj çmos
me gjithë angazhimin që ka Ministria e Shëndetësisë, edhe këtë kapacitetet që i ka mbikëqyrëse Republika e Kosovës që të mos ketë rikthim të masave. Masat, rikthimin e izolim do ta shkatroj Kosovën, do t'i shkatroj qytetarët tonë, ekonominë, inteligjencën, shëndetin mendor e shumë gjëra tjera. Pas lehtësimit të masave në Kosovë ka pasur rritje të dukshme të numrit të rasteve të prekurve me COVID-19, vetëm për 30 janë shënuar mbi 400 raste të reja. Vetëm dje në komunën e Prishtinës janë shënuar 14 raste. E për të folur lidhur me situatën e fundit me koronavirus, do të lidhemi drejt për drejt me drejtorin për shëndetësi në Prishtinë, Bujar Gashi. Përshëndetje, zoti Gashi. Përshëndetje edhe për juve në studio. Ashtu si që thash, së fundmi kemi një rritje të rasteve me COVID-19 në Prishtinë, edhe në gjithë Kosovën, po sidomos në Prishtinë. Pse po kemi një situatë të tillë? Realisht e kemi specifikuar disa herë dhe ashtu si që thonë ekspertët se me lirimin e masave normalisht patëm një lëvizje me të shtuar edhe të qytetarëve dhe kthimin në vendet e punës, rifunksionimin e shumë institucioneve, duke përfshi këtu edhe gastronominë. Normalisht pak kujdesi dhe mos përfillje rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë, lëvizjet e mëdha të qytetarëve dhe mendoj se deri këtu arritëm si pasojë e kësaj. Zoti Gashi, tani më e dim se Ministri Zemaj ka thënë se nuk do të ketë prapa kthim të masave rigoroze ashtu siç ishin. Çfarë mendoni se duhet të bëhet në këtë rast, pasi që e dim që edhe gjurmimi i rasteve është më i vështirë? Si do të jetë e mundshme të bëhet ky gjurmim? Realisht të gjitha masat të cilat duhet të ndërmiren vijnë nga niveli qendror dhe gjithë ato që kanë ndodhur deri më tani janë zbatuar nga niveli lokal. Është e qartë se tani më kemi një rritje të thuajse të papritur të numrit të rasteve me COVID-19 pozitiv, ku vetëm në komunën tonë shpihen në 290 raste aktive, që më të vërtetë është vështirë edhe të monitorohen edhe të kontrollohen përveç që kontaktohen në bazat ditore nga shtabi i komunës së Prishtinës. Mirë po formë tjetër të monitorimit të tyre praktikisht për shkak të kapaciteteve edhe të policisë edhe të inspektoratit është pamundshme që të jenë në mbikëqyrje sa i përket respektimit të tyre rekomandimeve të IKSHP-s për vetë izolim dhe besoj se kjo do të na shfaq rritje edhe të më tutjeshme të rasteve të reja me COVID-19. Atëherë çfarë mendoni se duhet të bëjnë institucionet? A duhet të ndërmarrin masa të tilla si për shembull inspektorët që të dalin të vëzhgojnë nëpër bare dhe restorane ku ka shumë njerëz dhe frekuentim të madh dhe nuk po mbahet asnjë lloj distance sociale? Inspektorati i Komunës së Prishtinës me ekipet e veta që ka me aq kapacitet sa ka është 24 orë në vëzhgimin e situatës dhe në përcjelljen e të gjitha institucioneve dhe lokaleve të cilat i ka në përgjithësi, normalisht duke u dhënë këshilla se si duhet të zbatohen rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Mirë po, unë mendoj se duhet një vetëdijsim i plot i të gjithë bartësve të institucioneve, qofshin ato publike apo private, me rekomandime të tyre dhe ata të janë zbatuesit më të mirë të këtyre rekomandimeve. Unë uroj dhe kërkoj nga ata që të marrin shembull nga institucionet shëndetësore të Komunës së Prishtinës, gjithsej 34 sosh, ku me përpikmëri zbatohen rekomandimet e IKSHP-s, si nga stafi shëndetësor, stafi teknik dhe gjithë punëtorët tjerë të kujdesit parësor shëndetësor, gjithashtu edhe qytetarët të cilët vizitojnë këto qendra tashmë e dinë se nuk mund të marrin shërbime pa qenë të pajisur me maska dhe pa mbajtur distancë. Zoti Gashi, dhe për fund çfarë mendoni, a mund të vihet në një farë mënyrë kjo situatë në kontroll dhe të vetëdijsohen qytetarët për mbajtjen e maskave, apo do të na duhet që të jetojmë me virusin deri në gjetjen e ndonjë vaksine apo ilaçi adekuat? Mendoj se duhet jetë një kombinim të dy këtyre ideve që i the. Unë mendoj që qytetarët tani tutje duhet jenë shembull i asaj se si duhet të respektohen rekomandimet, sepse mendoj se është mjaftueshëm bartja e maskës, mbajtja e distancës dhe dezinfektimi i durve, gjithashtu të jenë të kujdesshëm në ambientet e mbyllura, sidomos aty ku ka numër të madh të qytetarëve, që të jenë të pajisur së paku me maskën, për shkak se shumica e ekspertëve thonë se bartja e maskës në ambientet e mbyllura është njëri prej faktorëve që më së shumti pengon shpërndarjen e COVID-19. Zoti Gashi, ju faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit juve dhe punë të mbarë.
Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike ka tërhequr vërejtjen si pasojë e mosbartjes së maskave, por rrezikohet shëndeti të gjithëve, edhe po rëndohet situata e përgjithshme epidemiologjike që po mbahet nën kontroll me mund të madh të ekipeve të profesionistëve të Institutit Kombëtar. Ndërkaq në klinikën infektive të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës janë të shtrirë 79 pacient. 30 raste janë duke u trajtuar me oksigenoterapi dhe përkujdesje intenzive, 5 prej tyre janë në gjendje më të rëndë. Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike të Kosovës bën apel tek qytetarët që t'i respektojnë masat, pasi po rrezikohet shëndeti I tyre dhe po rëndohet situata e përgjithshme epidemiologjike, e cila po mbahet nën kontroll me mund të madh të ekipeve të profesionistëve të institutit. Pakujdesia po e shton rrezikun e përhapjes së infeksionit, përderisa virusi është prezent dhe kështu mund të mbingarkohet sistemi shëndetësor me pasoja të paparashikuara deri në shpërthim, e që mund të paraqesë rrezik për jetën e qytetarëve. Sipas institutit, qytetarët kanë nevojë për shërbime të përditshme, andaj bën apel që të përmbahen rekomandimeve në aplikimin e masave mbrojtëse, duke ruajtur kështu shëndetin e tyre dhe të pacientëve. Përpjekja e madhe e përbashkët deri më sot mund të na shkojë huq për shkak të pakujdesisë së mosmbajtjes së 3 rregullave themelore, të cilat duhet të jenë përditshmëria jona edhe pa pandemi, që nënkupton mbajtjen e distancës fizike, mbajtjen e maskave dhe larjen e duarve me kujdes disa herë në ditë për 20 deri në 30 sekonda. Çdo hap që bëjmë përpara bart edhe rrezikun me vete, derisa virusi është ende në mesin ton. Të kujdesemi dhe të ruajmë këtë situatë të qëndrueshme duke pasur parasysh situatën më të rënduar epidemiologjike në shumë shtete të botës, thuhet në njoftimin e institutit. Instituti I Shëndetësisë Publike do të vazhdojë të jetë përkushtuar në zbatimin e planit të veprimit, gatishmërisë dhe reagimit kundër COVID-19, si dhe të ruajë shëndetin publik të popullatës. Ministria e Financave, bazuar në përfundimin e procedurave vlerësuese të komisioneve përkatëse dhe aprovimeve të aplikacioneve, ka ekzekutuar pagesa por rreth 10.668 qytetar. Pagesat janë ekzekutuar për mbulimin e shpenzimeve të pagave mujore të punëtorëve në shumën prej 170 eurosh, shtesa për punëtorët e dyqaneve ushqimore, furrave dhe banatoreve në shumën prej 100 eurosh. Pagesa për punëtorët të cilët kanë humbur vendin e punës për shkak të situatës së emergjencës të shëndetit publik në vlerë prej 130 eurosh dhe pagesë të njëjtë edhe për punëtorët e regjistruar për 2 muajt pasues dhe për shoqëri tregtare që regjistrojnë punëtorët me kontratë pune së paku 1 vjeçare gjatë situatës me pandeminë. Ecim tutje me informacione tjera. Kryeministri Abdullah Hoti pas takimit me rektorët e universiteteve publike ka njoftuar se qeveria do të punojë në ndryshimin e ligjit për arsimin e lartë dhe përgatitjen e studentëve për tregun e punës. Hoti potencoi se do të ketë një plan gjithëpërfshirës për arsimin e lartë, përfshirë dhe profesionalizmin e tyre. I pari I qeverisë njoftoi se nga data 1 tetor do të bëhet edhe miratimi I statuseve për pavarësinë dhe autonominë, si dhe pavarësinë financiare nga data 1 janar. Ndërsa rektori I Universitetit të Prishtinës, Marian Dema, potencoi se kjo iniciativë e qeverisë do të ketë efekt pozitiv në tregun e punës, derisa rektori I Universitetit të Gjilanit, Bajram Kosumi, e vlerësoi lart qasjen pozitive të qeverisë për ndryshimet në arsimin e lartë. Ndërrojmë tem, kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka uruar qytetarët e Podujevës në 21 vjetorin e çlirimit të kësaj komune. Me këtë rast, Haradinaj ka shkruar se për ulën me respektin më të madh për heronjt dëshmorët e martirit të rënë. Haradinaj ka falenderuar luftëtarët e brigadave 151, Zair Pajaziti dhe 152, Shaban Shala, të cilat sipas tij qëndruan deri në përmbushjen e ëndrrës së përgjithshme.